huj nuk bohet i joti, haram është. Ku po don magjet fukaras me i shti durt, në hambarin e burku, bujkut që ja kanë vra me bakti e me familje, ja kanë djeg traktorin, ti po don me shku m'ja marrë tokën tash me 300 euro arin aty. Më falni hektarin, se arin 3 euro e kanë marrë. E unë nuk e lejoj këtë gjë. E ne krejt bashkë nuk duhet ta lejojmë këtë gjë. E prandaj 9 shkurti është referendum. Në Kosovën e rrënuar, e djegur, në Kosovën e shkrumuar, do u bënën multimilionera. Shko pasuroju në Amerikë, shko pasuroju në Francë, në Gjermani, nuk mund pasurohesh në Kosovë. Për hir të fëmijëve, për hir të rinisë, duhet me e kthy në shtet atë që e kanë plaçkit, se nuk është e tynja. Nëse këta që kanë vjedh pasuritë Kosovës, ja u lojnë trashëgimi fëmijëve të tyne. Fëmijët e tyne do të bëhen pronar e fëmijët e tjerë të Kosovës do të bëhen rrogtar e dikush do të jetë buzë varfnisë.